Kur më ka prezantuar Lediani veprën, unë kam njohur më përpara se të më propozojë roli veprën, sepse isha në promovimin e librit dhe ishte një vepër që unë e lexova dhe më rrodhi, domethënë e pash, se drama shihet, domethënë e pash shfaqjen. Të ndoste teksa e, lexoje. Po, e pash shfaqjen dhe më pëlqeu, kishte një ritëm të jashtëzakonshëm, situata komike pafund dhe është zhanri im i preferuar. Unë, siç e thash edhe më parë, jam dëshmitar i kësaj situate, jam bashkëvuajtës i kësaj situate dhe për shkak të kësaj mendoj që kam ndërtuar një vepër shumë shumë aktuale ku të gjithë ne do gjejmë veten. Sa të ngjan personazhi? Unë shpresoj që as pak. Jam e vetmja femër aty. Janë 7 meshkuj aktor edhe unë ndjehem si bërbarda me 7 xuxhat, po nuk jam bërbarda në këtë vepër.